Kjo ngjarja aty nuk. Kur dola, u ktheva nga trageti, që e përcon Berishën, e te trageti takoj Halil Haklen, po rrinte me disa tjerë, edhe më thot mu kushëri, thot, u ndala makinë, ma bonë me dorë, ndala makinën, thot kushëri, thot, nuk e kisha prit se ti bëhesh krah armikut tonë. Thash, për çka nuk, edhe Ylli më tha kushëri, për çka armik, vlla? E di ti, tha, se sot, tha, në mjesa ka vdek e Sokol Hakla? Jo, i thash, po, tha, në natën mramë, është vra, tha, te ura e Zogit, të thash, në ura Matit, e Sokol Hakla e kishin djalë xhaxhaj këta Fatmiri e Halili këta, i kanë dalë në prita, po vjesë, tha, plagos Fatmiri, ma spjegoj. Qa thu, mërë, thash, s'di gjë, mërë, vlla. Po, tha, jo, për Zotin, thash. Thash, po dhe me pa ditë, që ka bën Berisha, thash, unë do t'dirsha, po këtë nuk kam ditë, thash, me thonë drejtën. Tha, po, tha, më spjegoj që kështu, tha, e kanë arë këtë trageti, tha, edhe nuk i ka pranu, ka thënë Berisha, mos i futin trageti, ka ikë, tha, trageti, e nuk i ka lënë, tha, se kish vdek edhe i shok tjetër, prej Koçane, Slati Koçane, tha, nuk i ka marrë, tha, me traget. Atër ma vonë, mora vesh nga njerëz që ata kishin ardhë, po nuk kishin ardhë këtë trageti, po kishin ke ura poshtë, edhe nuk i ka prit trageti, po thonë jo Berisha, mos i prit e hajde ikim. Po kjo ishte ajo që ishte shkaku që pas kanë pas sherrin të. E kuptova. Tani, mbas kësaj, ngjarja më e rëndë është ajo e vrasjes së Azem Hajdarit. Unë e thashë që pak më lart, ju keni qenë një nga ata që keni takuar pak kohë përpara se të vritej. Ai kishte qenë në një miting në Fier dhe erdhi në Tiranë dhe u fut në selinë e Partisë Demokratike. Kishte në Fier Lushnje. Po. Me datë, po e filloj nga fillimi. Me datën e o 1 o 2, nuk mbaj më mirë, datat shtator, 98. 1998. Më thret, po, më thret Azemi në telefon, kishte thirrë disa herë për punë, disa punë personale, edhe më thret hajde i thi në Tiranë, pra po shkova unë. Shkoj në Tiranë, edhe më thotë u futet te zyra, dëmdëllapi është korridor, më thotë ku po shkon, thotë mu, është Azemi, më ka thirrë, marr prej Tropojës, thotë, dhe më ishim shok, njiheshim Tropojan. Tha, u futa unë. A prisi po pret dikon në burë, po ne presin nga do tash, mu më ka thirrë, mu jera nga Tropoja. E futem rënd, po futem pa kësi. Edhe më thot, up, u gjut, u hidh me pjetë Azemi, thot, po të era më thot, tash, era Allah prej Tropoja. E mirë, tha një gjë, tha, do dalësh, do presish një në korridor, për më tha, është, do presish i jashta, është edhe dem dëllapi, edhe e fut dorën në xhep. Unë lek kisha të isha njëri me mbarë, s'kra nevojë për lek. Edhe i fut dorën në xhep, i kap, më nxjerr 10.000 lekëshe, po të merre, tha, shkoni pini në gjë me Demin, një gjysore, hajde një pas. Hajde, jo më s'kam nevojë për lek, thash unë, çka e fut kot. S'jam kalamo, më thonë, o lek, pe karamele. Jo, jo, tha, e mi nxjerr, mi jep në dorë me zërë, e më shty të dera. E më mena, ku e shoh? Thash, Dem, ne dha Demi 40, kishojmë 40.000 lek. Pastaj tha, shkoni pini kafe ti me Demin, se s'di kush vjen. E tha, Dema shkojmë, jo më burr, thash, pa e të shkojmë. Këtë kohë, të në katë, se atër PD-a ka qenë dy katëshe. Po, te selia e vjetër. Po, në katë dytë, sa i këshkat, ka djatë, i zyra më shku të zyra e doktorit. E pari zyra e shtypit, mas e në fund doktorit. Drejt korridorit, ishte majta zyra e Jozefinës, mas në zyra tjera, ka djatë zyra e Azemit. Edhe po rrishim korridorin aty bo me mbët, ku vjen Muharrem Hakla. Muharrem Hakla vjen me gjithë një tjetër. Unë nuk e, për momentin, nuk e mroj mend kush ishte, edhe më përshëndet Muharrem, ja kush e i si, i shikoj, ku po shko ky vlla, thash. Tha tek o të shku tek Azemi, futet te Azemi. Ky djali, ky personi që shoqëronte, ishte Fred Duka, ish kryetar i SHIK-ut në Tropojë, po unë nuk e pash momentin, unë nuk kam pas kurrë muhabet me te, do mora s'kem pi kafe, po e ka nusën tropojane. Edhe e u futën mrena. Thash, e po bësh me, me, me Demën, po këtë, sa të këto. Këtë kohë nejti një 10 minuta, 15 minuta, maksimum as, as, më eksakt nuk e di, po jo më shumë se 15, dolën. Përshneti kushërin, tha, përsëri më rremi, Fredi edhe në përshneti, ikën punë vetë, i kësha me Dems. Po këta më erdhën, kur shoh unë aty një dritare e madhe aty e, e që dukesh nga jashtë PD-a, nga oborri PD-s, kur shoh një një fuoristradë, po ne nuk po e njihshim atë fuoristradë, ai ishte një fuoristradë që lëvizshin ta e Fatmir, njerëzit e Fatmirit. Edhe ishte i Mitsubishi e ngjyrë i kuqe. Edhe Futet Azemi, unë boj muhabet çka kisha me Azemin, m'jepi porosi Azemi, m'jepi letër për m'ja dhënë dikujna, se nuk mund ta them, edhe iki, iki unë, shkoj në Tropojë, mas të, mas të 10 ditë, 10 12 ditë, i takoj këtë data, data 14, i takoj ka, 12, 12 ku e vrarë Azemi, se varros 12 është vrarë Azemi në orë 9, po. 9 e 12 minuta. Pa, tash e kësa. Unë kisha ardhë në Tiranë, si isha në drejtori arsimore, dhe kisha ardhë për të marrë librat që kishte furnizimin për rrethin e Tropojës. Librat e fëmijëve, nxënësve shkollës. Edhe në qytetin e nxënësit ka qenë një magazinë, po. edhe u futshin makinat në radhë. Ishte radhë e madhe atje, ishte ka krahu sipër ka, ka ekonomiku, më zga, o, jo, ndërtimit, i ku qenej, magazina, s'po kujtohet mirë, qenej, ishte rruga maj, edhe ishte magazina, edhe e, futeshin makinat me radhë. E, najtëm dy ditë, najtëm në radhë tu shty makinat, se një makinë bënte dy orë, tre orë mu ngarku. A ishte 20 makina. Edhe se vesh i, i makinë u afronte te dera, si ishte çumi, si ajo. Merr radha mu, ngarkova atë dite me datën 12, ngarkova, edhe zi tek e te ushtarët pa njoftë, e la fugonin që kisha une, fugonin e madh, 5 tërës, edhe la aty, te ushtarët pa njoftun, e parkova edhe shkoj në kamp te PD-ja. Në kamp te PD-ja edhe në sipër në katën e dytë përballë e ishte kishte lokal, ishte lokali çadra, si ishte Guxim Biberit, kishin tjerë, kurse një kuksian e kishin dy katësh mu përballë derës PD-s. Edhe atje sipër ishte Më fal, në kat dytë ishte Ali Ponari, Ali Hysen Ponari ka vdek, dhe i kam kushri nga nona. Edhe ma bën me dorë, hajde sipër. E dal sipër me pi kafe me Alin. Nuk isha shku me taku kërkëndën. Edhe tu i shku në aty, tu, tashti me hyp të shkallë, me hyp të, të ky, me hyp të ky lokali, ku shoh Azemin, del nga PD-ja, Dhe Fatmirja zbret nga makina e që kishte sjell makina shoferi i familjes, duket ka qenë Sami Sula. Edhe i bjen aty dhe bashkohen vijnë me po distancë e afër, aty 50 metra, edhe më thotë, ha, po ti. Tash ngarkova librat, tash dhe tash, si se kjo të bëhe shumë, jam tu pi thaj kafe me Fatmirin, Fatmira me djalë me vajzë. Dhe ishte shtatzënë me këtë djalin tjetër të fundit. Azem. Edhe, po, më thotë, edhe, po shkemi pi kafe. A, a do rrish, thotë, hajde takohem, thotë, pim kafe nesër, nuk e di, më duhet me ikë shpejt, nuk e di, thash edhe, po më plek, pret Ali Ponari, thash. Edhe, ja boni me dorë Ali, si ishte këtë dritarja, kthej kokën, se një është mirë, hypa sipër unë, ta iken, Kur shkoj sipër unë, Ali Ponari ishte, ishte me Ismet Haxhin, tu pi kafe, edhe me një tjetër me, me e, Hamza Avdi. Hamza Avdi ishte prebatim me, ja, pa i punonte me policinë, di ça punonte. Po unë me Ismet Haxhin nuk flitsha. Nuk flitsha, Ismet Haxhia ishte shef qarkullimin brendësor, dhe mua e, Nuk më dha, nuk ma firmosi për për e, fugonin e, e drejtorisë arsimore. Për që është aksidentue dhe për me marrë lek drejtoria me blej furgon tjetër. A kupton, se firmoske. Faktikisht, ai kishte drejtë se furgoni nuk ishte karambolu, po i tha shumë, me qenë kështu, për me fitu drejtoria e me blej tjetër që ishte prish. Edhe nuk thirrsha me Ismetin. Me gjithë se i kisha shok. Izetin, shok i Lirin, vllajën e tija kishim punu në policinë Vlorë bashk, e shok i Samedinin, nuk thirrsha me Ismetin, se na tropejan, e kështu jena. Edhe, në një shefi këllaj. Kur shoh Ismetin, nuk shkoj. I thot Alia kësaj kamerë, shko bjere i birë Baramit, e bjen ajo i birë Kriko, thash jo, e, ja marrë në dorë, ula në tavolin tjetër. Nuk i thash gjo, Ali si nuk flas, nuk vja të thash. E piva birën avash avash, paguj 50 lekshin, 50 cent, 50, 50 qindar ka ishte. Ajo, e bira, Kriko, e vogël, e bie poshtën. Këtë kohë përsëri, qajtrasisht, del Azemi nga lokali, me gjithë familjen e me fëmijë që ishte, edhe o, më thot mu, po ti, apo më rumua, thash jo për zotin, qa drujt me, ka ty qesh. Edhe, thot mu, thot, jam të ikë, thot, pse ka shpejt, i thash, sa jam të ikë, tha, për me pa, tha, që e kem qu, tha, këtë të veshjaku, kasetën, e mitingut që kam bo, tha, në Fier e në Lushnje, edhe do shoh, ishte ajo kohë që të veshjaku më duket jep të lajme në orën 8 e gjysë, mos gabofsha. Edhe, jam të shku mi pa, tha, s'ti ka dalë mitingu, okej, okay. Hajde nesër, tha mu këma, jo, thash, du me ikë nesër, dhe kam i qu libra. Ku të shkosh, tha, te Ismeti, për burrin e motës, të mota, po, thash unë, hajde, jam të shku, ja dhash dorën, më tha, Ademi, më tha diçka mu i më pyti për dikend, i pa emër shumë, pyti e ki pa kushën, edhe i thash jo, kam 3-4 ditë rruga se kam pa, okej, më tha mu, tha, e, po një të fala kushët, edhe thuj që Azem Hajdari është burrë ma fjalën. Bojtë falën, dakord, i ka une, edhe i ka unë punë shkoj të shkolla bashkume, e lo makinën, sa aty ka shpinë, e ka pas shpinë burri motës motra, e mu përball ku ka qenë gjelltori aty në cepe ka shpinë, e lo, e futi të i parkim aty përball konservimit gjakut, edhe e lo makinën iku. Këtë kohë sa u futa në doshin, por rritha kur ky burri motrës, Ismeti, me me të pas se nuk jetën, se më kështë sa u bërëm, thot, a marove, pse thash unë qa ke, për talësha. Thot, hajde, thot, që kanë gjujt Nazim Hajdarin të BD, ku vlla të BD e dash e lashtë. Dal unë, shkoj me marrë makinën, para makinës tim kishë vu makina tjera, se unë u thash da ka ora 8 9. Kishë vu makina tjera në radhë, kthena. Edhe përballë shtëpisë, përballë derës, hyrjes, të motës time, të burrit motës time shtëpi, tek parë, aty, karshi shkollës bashku me Skënderbej e këta, e ishte një shok i tyne, ishin një e, lami, thoshin, islam, edhe i kishte nderë. I thash, o lama, a ma jep kish një Benz 240, a ma jep thash, o 200, ma jep thash në makinën se kështu kështu, jo, ja, po vjen çom te KPD-ja. Na Chelsea shko vetë burr, pas se s'm kjo. Me qenë se ka ndodhur ngjarja. Shkoj te BD-ja unë, e la makinën tu, u la aty afërsisht ku ishte vra e ku ishte makina, ku ishte Kristian makina e këtyne, e Fatmirit e këtyne. Edhe ishte një lush aty jashtë. Të mua, qa ba mër? Kanë vra Azim, ta thu mër tash. Po kur vla, kush e vra? Tha mu, tha, po tha, e kanë vra, tha, ja, thonë kështu, kështu, Fatmiri këta. Qa thu mër, po ku kenë? Tu, po? Edhe, këtë kohë, erën policia, s'kish në policia akoma të është. Erën policia, po binte i vesë si e Po, ka qenë duke rënë shi, po. Edhe erën policia, edhe po veshin tash, e shëritin, s'ken krimi. Tash, edhe te makina e lomit, qa bërë vlla, kjo, era tash një më ty po. Po ti e di atë si ju bërtishe policët, nuk kishin frikë, kishin frikë, nuk të kontrol, bënin, po s'kisha pse. E larguan atë shëritin, mora makinën nxora, thash, po shkoj, jo s'ke pse shkom, tha sa lusha të. Spitali ushtarak se ka vdek. Ai thash nuk kam ç'm bëj. Kësaj na shkoj te shkolla e bashkume.